السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से sot me mëshirën e Allahut me që organizata Ansarullah e Anglisë, pra organizata e meshkujve mbi moshën 40 vjeçare të xhamatit, po nis ijteman e tyre vjetore pra të Anglisë, prandaj duke përfituar nga ky rast, dua të tërheq vëmendjen ansarve, pra të antarve të kësaj organizate, për një çështje sa të rëndësishme po aq edhe themelore. Ky është namazi, i cili i obligohet çdo besimtari. Kur besimtari kalon moshën 40 vjeçare, mendimi që me kalimin e ditëve po i paksohet jeta i bie më shpesh. Ai reflekton se po i avitet qasti kur ai do të paraqitet para Zotit për t'i dhënë atij llogari për çdo vepër dhe për çdo gjë që ka bërë në këtë jetë. Prandaj në këtë moshë ai duhet të jetë më i vetëdijshëm për adhurimin e Allahut dhe për kryerjen e namazit. Madje jo vetëm një besimtar, por kushdo që i beson Allahut dhe ditës së gjykimit, duhet t'i kushtojë vëmendjen të drejtave të Zotit dhe të drejtave të krijesës, me qëllim që kur t'i vi vdekja e gjen të përpikt në përpjekjet e tij, të sinqert në veprat e tij. Sa herë që Allahu na porosit për namazin, ai na tërheq vëmendjen edhe për të falur namazet me xhamatin, si dhe në kohën e tyre të saktuar. Allahu në porosit për të kryer namazin dhe kryerja e namazit lyp që të gjitha namazet të falen me xhamat në kohën e tyre të saktuar. Megjithatë, kam vënë re diçka që mund të kenë analizuar edhe përgjegjësit e organizatës Ansarullah në raportet dhe në analizat e tyre, se ndonë se antarët e saj janë në një moshë të pjekur dhe serioze, ata nuk ja kushtojnë namazit rëndësinë e duhur. Pra, në radhë të parë, organizata Ansarullah duhet i përqendrojë të gjitha përpjekjet e saj që çdo antar i saj të jetë i përpikt në namaze. Një vetvlerësim i tillë duhet bërë edhe nga çdo nasir, pra nga secili antar i organizatës, dhe ai duhet të përpiqet maksimum për të qenë i rregullt në namaz me xhamat, përveç se e pengon sëmundja apo ndonjë arsye tjetër të paparashikuar. Nëse xhamia ndodhet larg dhe mungon qendra e namazit në atë zonë apo në atë lagje,
atëherë banorët e asaj zone mund të mblidhen në një shtëpi për të falur namaz me xhamat. Por nëse nuk ekzistojnë kushtet as për këtë, pra as për të falur namazin në një ndër shtëpitë e antarëve, atëherë së paku antarët e një familjeje duhet të falen me xhamat. Dhe kështu fëmijët dhe të rinjt do të ndërgjetësohen për namazin dhe veçanërisht për namazin me xhamat. Pra, antarët e organizatës Ansarullah mund të quhen me të drejtë Ansarullah, do me thënë ndihmësit e Allahut, kur ata kontribojnë në vendosjen dhe zbatimin e fesë së Allahut. Por, nëse ata nuk adhurojnë Allahun, gjë që është qëllimi dhe elementi thelbësor i jetës së njerëzit, pra të një besimtari, a nuk i nxisin familjarët e tyre drejt namazit, e as nuk po bëjnë përpjekje në këtë drejtim, atëherë ata mbajnë këtë titull vetëm me emër e jo me vepra. Pra, nëse ata vetë Ansarullah nuk adhurojnë Allahun, gjë që është qëllimi i jetës së njerëzit, apo nuk i nxisin familjarët e tyre drejt namazit, e as nuk po bëjnë përpjekje të duhura në këtë drejtim, atëherë titullin që ndihmësit e Allahut e mbajnë vetëm me emër e jo me vepra. Sot nuk po bëhet luftë me shpatë apo shtiza që të nevojiten ndihmësit, pra që të bëhet thirrje për ndihmësit e kësaj lloje. Masihi Premtues selam ka deklaruar qartësisht se arma jon kryesore që na siguron fitoren është lutja. Prandaj që të bëhemi ndihmësit e Allahut duhet të dimë të përdorim armën e lutjes dhe për këtë na duhet të ndjekim porositë e Zotit dhe vetëm atëherë ne mund të themi se ne i përmbahemi sinqerisht betimit të bejtit me Mesihun e premtuar alayhis salam. Në të kundërt, Mesihu premtuar selam ka deklaruar në mënyrë të përsëritur për atë që nuk u vë vesh fjalëve të tij dhe i shpërfill porositë të tij dhe nuk ndryshon veten për të mirën dhe nuk krijon as obligimet e namazit, se ai njeri nuk fiton asgjë nga beslidhja ime. Pra nuk fiton asgjë nga beti. Prandaj është mjaft e rëndësishme që çdo antar i organizatës Ansarullah duhet të reflektojë mbi gjendjen e tij, se deri në çfarë nivel ai i respekton namazin dhe çfarë shembulli po i jep fëmijëve të tij. Ai duhet të analizojë gjendjen dhe shkallën e namazeve të tij. Ai kryen ato duke i quajtur një barr apo borxh që duhet shlyer patjetër, apo me të vërtetë synon pëlqimet dhe kënaqësinë e të gjithëmëshirshmit. Mesihu premtues selam ka hedhur dritë mbi rëndësinë, filozofinë, metodologjinë dhe objektivin e namazeve, si dhe urtësinë e kohëve të tyre të saktura në shkrimet e tij të shumta. Sot dua t'ju parashtroj disa prej porosive të tij, të cilat ndriçojnë rëndësinë dhe filozofinë e namazit. Mesihu premtues selam duke këshilluar për përpikërinë dhe qëndrueshmërinë e namazit, tha në një konvent, tha, falni namazet rregullisht. Ata që falen vetëm një vakt, le të dinë se atyre madje as profetëve nuk u shlyhen namazet e pafalura. Në një hadith transmetohet se të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam i erdhi një xhamat i ri, i cili ja kërkoi lirimin nga obligimi i namazit. Profeti u tha, fesë së cilës i mungon vepra nuk është fe fare. Pra, profeti sa të tha, fesë së cilës i mungon vepra nuk mund të quhet fe. Prandaj mbajini parasysh mirë këtë gjë dhe veproni sipas porosive të Allahut të Madhërisëm. Allahu ka thënë,
se një ndër shenjat e Allahut është që qiejt dhe toka mund të qëndrojnë vetëm me lejen e Tij. Njerëzit që anohen nga natyra i nënshtrohen si fe, pra si besimi i nënshtrohen natyrës, duke arsyetuar që nëse njeriu u kundërvihet parimeve të kujdesit shëndetësor, atëherë nuk i shërben as takua dhe as dëlirësi. Prandaj le të dihet se një prej shenjave të Allahut është që nganjëherë as ilaçet nuk japin rezultat dhe nuk sillen asnjë ndikim në shëndet. Por nëse do urdhëria e Allahut, do vullneti i Zotit, edhe një çështje e koklavitur mund të zgjidhet kollaj, por për këtë duhet një lidhje sinqert me Allahun. Dhe mjeti më i duhur për të është adhurimi dhe veçanërisht namazi. Mandej, duke qartësuar esencën dhe rëndësinë e namazit dhe duke nënvizuar nevojën e njeriut për të dhe gjendjen e tij, ai thot: çfarë është namazi? Ai është një lutje e veçantë, kurse njerëzit atë e kujtojnë se është ndonjë taks për ndonjë mbreti. Naivët nuk mendojnë se çfarë i duhen Zotit gjërat të tilla. Naivët nuk mendojnë se çfarë i duhen Zotit gjërat të tilla. Çfarë i duhet vetëm mjaftueshmërisë së Tij, që njeriu t'i lutet, të lavdërojë e të madhrojë atë. Në namaz realisht dobia është vetë e njeriut, sepse duke ndjekur këtë rrugë ai e arrin qëllimin e tij. Më vjen shumë keq kur shoh që sot njerëzit nuk duan të adhurojnë dhe nuk duan të kenë takuan dhe besimin. Arsyeja e saj është efekti i përhapur dhe helmues që vjen nga ritualet. Por për këtë arsye, dashuria ndaj Zotit gjithnjë e poftohet. Dhe njerëzit nuk e përjetojnë më kënaqësinë që duhet të vinte nga adhurimi. Nuk ka gjë në botë në të cilën Zoti i Madhërisëm nuk ka lënë një kënaqësi të veçantë. Ashtu siç një sëmur nuk mund të shijojë ushqimet e mira e të shijshme, madje ato i duken të hidhura ose pa shije fare. Në të njëjtën mënyrë, edhe ata që nuk gjejnë dot kënaqësi në adhurimin e Zotit, duhet të shqetësohen për sëmundjen e tyre. Siç ju thash, derisa nuk ekziston gjë në botë në të cilën Zoti i Madhërisëm nuk ka lënë një kënaqësi, atëherë si ka mundësi që Allahu i Madhërisëm të mos ketë lënë ndonjë kënaqësi apo lumturi pikërisht në adhurim, ndërkohë ai i ka krijuar njerëzit pikërisht për adhurimin. Realisht, edhe në namaz ka kënaqësi dhe lumturi, por mungon përjetimi. Zoti i Madhërisëm thotë: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Krijova gjindët dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Pra, nëse njeriu është krijuar për adhurim, atëherë në botë në të duhet të ishte kënaqësia më e madhe në këtë botë. Këtë gjë mund ta kuptojmë edhe nga përvoja jonë e përditshme. Për shembull, shihni se drithrat dhe të gjitha ushqimet e tjera që janë për të ngrënë ose për të pirë janë krijuar për njeriu. Njeriu a nuk fiton kënaqësi kur i konsumon ato? Ai a nuk ka një gjuhë në gojën e tij e cila ia mundëson kënaqësinë e ushqimeve? Po ashtu, a nuk kënaqet ai duke parë gjëra të bukura, qoftë nga sendet, qoftë nga kafshat dhe qoftë nga njerëzit? A nuk i ndjen veshët e tij kënaqësi kur dëgjojnë një zë të ëmbël? Atëherë, a duhet vallë ndonjë argument tjetër që edhe në adhurim gjendet një kënaqësi? Allahu i Madhërisëm thot, pra më sipër të lësam shkruan Matej thot, Allahu i Madhërisëm thot:
Ne e krijuam mashkullin dhe femrën në qift dhe e bëm mashkullin të anojë nga femra. Këtë lidhje Zoti nuk ja ka lënë njeriut si detyrim, madje si një kënaqësi. Nëse qëllimi I kësaj lidhjeje është lidhja dhe vazhdimësia e njeriut, atëherë pa pasur kënaqësinë, ky qëllim nuk mund të arrihet. Turpi I femrës, pra turpi I femrës, ashtu edhe I mashkullit, nuk do t'i lejonte që ata nuk do t'i lejonin që ata t'i afroheshin njëri tjetrit pa rroba. Zoti ka lënë një kënaqësi dhe lumturi për ta në këtë çështje. Por fatkeqësisht njerëzit e tepruan masën në ndjekjen e kësaj kënaqësie, madje harruan qëllimin kryesor, pra atë të lindjes dhe vazhdimësisë së racës njerëzore. Sipas Zotit, qëllimi kryesor I kësaj lidhjeje ishte lindja e robërve të Zotit, dhe për këtë ai I mundësoi një lidhje e mashkullit dhe femrës, ndërkohë kënaqësia ishte një gjë dytësore. Por nga pamendësia, shumica e njerëzve këtë të fundit e morën si synimin e jetës së tyre. Kështu që kuptoni mirë se edhe adhurimi nuk është ndonjë taks apo barr. Madje edhe ai ka një kënaqësi dhe lumturi, e cila është kënaqësia më e madhe nga të gjitha kënaqësitë dhe lumturitë e botës. Por kënaqësinë trupore mund të ndjejë vetëm ai që ka aftësinë për ta shijuar atë, e jo ai që është I paaftë, ashtu siç I sëmuri mbetet I privuar nga shija e ushqimeve të mira. Në të njëjtën mënyrë, po pikërisht në këtë mënyrë, fatkeq është edhe ai që nuk gjen kënaqësinë në adhurim. Duke treguar shkakun dhe ilaçin e mosgjetjes së kënaqësisë në namaz, ai thot: "Pra unë shoh që njerëzit ngathen dhe nuk tregohen të vëmendshëm në namaz, sepse kur nuk ja ndjen lezetin që Zoti ka lënë në të. Kjo është arsye kryesore, ndoshta as 1% apo 5% e njerëzve nuk e ul kokën para Zotit me dashuri të vërtetë ndaj Tij." Përsëri lind e njëjta pyetje. Pse? Sepse ata nuk kanë dijeni për këtë kënaqësi. E as nuk e kanë shijuar ndonjëherë. Fetë e tyre nuk kanë mësime të tilla që t'ua kujtojnë. Nganjëherë ndodh që disa njerëz angazhohen në punët e tyre dhe muezini thërret ezanin dhe ata e dëgjojnë, por atyre u vjen keq. Gjendja e njerëzve të tillë është vërtet për të ardhur keq. Edhe këtu ka disa që kanë dyqane poshtë xhamis, por a shkojnë ndonjëherë të qëndrojnë në xhami? Kështu që ajo që dua të them është që duhet I luteni dhe t'i përgjëroheni Zotit me një sinqeritet dhe vrull, që nëse ai ju ka mundësuar shijen e ushqimeve dhe frutave të lloj-llojshme, të I mundësojë një herë edhe shijen e namazit dhe të adhurimit. Një gjë që ke ngrënë nuk të harrohet. Nëse dikush sheh një gjë të bukur dhe fiton një lezet nga ajo pamje, ajo I mbetet në kujtesë. E ngjashme është edhe rasti I kundërt, kur sheh ndonjë gjë të shëmtuar. Por nëse nuk ka ndonjë lidhje me diçka, ajo nuk mund të kujtohet. Pikërisht në këtë mënyrë, ata që nuk falin namaz, namazi është një taks për ta dhe sipas tyre pse më kot njeriu të bëjë një gjë për të cilën ai duhet të ngrihet herët në mëngjes të marr abdes në të ftohtë, duke lënë shtratin dhe gjumin e ëmbël. Në të vërtetë, ai nuk e kupton se çfarë lezeti gjendet në namaz. Një alkoolist nëse nuk dëhet dhe nuk kënaqet kur pi, ai nuk rresht nga pirja, por kthehen got pas gote derisa të kënaqet, derisa të dëhet. Edhe nga ky shembull mund të përfitojë ai që është I mençur, pra edhe ai të tregohet këmbëngulës në namaz dhe të mos pushojë të falet, derisa të fitojë kënaqësinë e tij, siç alkoolisti synon të gjejë kënaqësinë e alkoolit. Në të njëjtën mënyrë edhe besimtari duhet të synojë të kërkojë kënaqësinë e namazit.
pastaj me sinqeritet dhe vrull të krijoj shqetësim dhe merak të ngjashëm me atë të alkoolistit të paktën. Pra, edhe besimtari me sinqeritet dhe vrull të krijojë shqetësim dhe merak të ngjashëm me atë të alkoolistit të paktën, dhe të kërkoj kënaqësinë e namazit. Atëherë sinqerisht ju them të vërtetën, patjetër ai e fiton atë kënaqësi. Përveç kësaj, gjatë namazit besimtari të ketë parasysh edhe dobitë e namazit. Innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Të mirat i largojnë të këqijat. Pra, njeriu duhet të lutet duke marrë parasysh dobitë dhe kënaqësitë e namazit, që Zoti t'ia mundësojë namazin e të sinqertëve dhe të mirëve. Kjo që tha innal hasanati yudhibna as-sayyi'at, që të mirat i largojnë të këqijat, në një vend tjetër Zoti tha namazi të shpëton nga pahishmëritë dhe ligësitë. Por shohim që disa njerëz, pavarësisht se falin namaz, prapse përfshihen në ligësi. Përgjigjja është që ata i falin namazet, por jo me shpirt dhe sinqeritet. Ata bëjnë thjesht ushtrime, duke ndjekur zakon dhe tradit. Shpirti i namazeve të tyre është i vdekur. Shpirti i namazet të tyre është i vdekur dhe Zoti i Madhërisëm të mirat nuk i ka quajtur namazet të tilla. Në këtë ajet Zoti nuk e përdori fjalën as-salat, domethënë namazi, por përdori fjalën të mirat, edhe pse me kuptimin e njëjtë. Kjo për arsye që të na tregonte mirësinë dhe bukurinë e namazit. Ai namaz largon të këqijat, i cili ka një shpirt të së vërtetës dhe një ndikim bekues. Ai namaz patjetër i largon të këqijat. Namazi nuk është thjesht një ulje ngritje. Thelbi dhe shpirti i namazit është ajo lutje e cila ka një kënaqësi dhe lumturinë vetvete. Edhe format ndryshme gjatë namazit, siç janë qëndrimi në këmbë, ruku, sejdë dhe të tjerë, synojnë të arrijnë këtë qëllim. Mesiu premtues selam, duke sqaruar dhe duke shtjelluar pikërisht këto elemente të ndryshme të namazit, thot, shtyllet e namazit në të vërtetë janë etika e të qëndruarit shpirtëror. Njeriu ka nevojë të qëndrojë përpara Zotit të Madhërisëm dhe qëndrimi në këmbë, pra qiyami, është etika e shërbëtorëve. Rukuja, që është pjesa e dytë, duke ulur kokën, tregon gatishmërinë se deri në çfarë mase është i gatshëm t'i bindet Zotit. Kurse sejdëja reflekton respektin, përullësinë. Pra, sejdëja reflekton respektin, përullësinë dhe skajshme dhe azdësimin, gjëra që përbëjnë qëllimin e adhurimit. Pra, këto janë etika dhe mënyra që Zoti i Madhërisëm na i ka mësuar që të mbajmë mend qëllimin dhe gjithashtu që edhe trupi të bashkohet fizikisht. Përveç kësaj, për ta shënjuar mënyrën shpirtërore, ka lënë edhe një mënyrë fizike. Në mënyrën fizike, e cila është pasqyrë e mënyrës së brendshme dhe shpirtërore, nëse veprimet i bëni pa menduar, madje sikur i keni kopjuar nga dikush, do të ndjeni një barë të madhe mbi vete, të cilën do të doni ta flakni sa më shpejt. Më thoni vetë, pra, si mund të arrini kënaqësi dhe lumturinë në një namaz të tillë? Dhe si mund ta zbuloni thelbin e namazit derisa nuk do ta shijoni atë? Namazin do ta shijoni vetëm atëherë kur shpirti juaj i përulur dhe i asgjësuar tërësisht bie te pragu i Zotit, dhe kur atë që do të thotë gjuha juaj, do të thotë edhe shpirti juaj, atëherë do të keni një kënaqësi, një dritë dhe një qetësi.
Këtë gjë do t'ju përshkruaj më gjerësisht. Njeriu kalon shumë faza derisa të bëhet njeri. Që kur gjendet ai në fazën e spermës, madje edhe më përpara, kur sperma është në përgatitje të saj, ku fuqizohet nga ushqime të ndryshme, dhe më pas duke kaluar faza të ndryshme pas spermës, lind si një fëmijë, më pas ai rritet dhe plaket. Në të gjitha këto botë, të cilat i kanë ardhur njeriut në kohra të ndryshme, ai duhet të pranojë cilësinë e robit të Zotit të Madhërisëm. Këtë skemë ai gjithnjë duhet të ketë parasysh. Vetëm atëherë ai mund të bëhet rob përpara robit. Shkurt, ideja është që kënaqësia në namaz lind përmes një lidhjeje që bëhet midis robit dhe robit. Derisa nuk bini përpara Zotit duke quajtur veten hiq ose të ngjashme me hiqin, pra me asgjë, gjë që është e drejta e robit ndaj robit, bekimi dhe hija e tij nuk bie mbi ju. Por nëse ndodh kjo, do të shijoni kënaqësinë më të madhe, saqë nuk ka ndonjë kënaqësi tjetër më të madhe se sa ajo. Në këtë fazë, shpirti i njeriut i tëri shkrihet për t'u azhësuar dhe si i tillë rrjedh si një burim drejt Zotit. Atëherë gjithçka përveç Zotit shkëputet tërësisht nga ai. Atëherë tek ai person bie dashuria e Zotit të Madhërisëm. Gjatë këtij takimi, nga dy vrulle, njëri nga lart që është vrulli i robit, pra të Zotit, dhe tjetri nga poshtë që është vrulli i robit, lind një ndjenje veçantë, ajo quhet salat, pra namaz. Pikërisht kjo është ai salat. Kjo është ai namaz që i shkrumbon ligësit dhe i lën i dritë, e cila i shërben si një fener gjatë rreziqeve dhe vështirësive të rrugtimit të tij shpirtëror. Pikërisht ajo e paralajmëron dhe e shpëton nga çdo bar i keq, nga çdo gjem dhe nga çdo rrëzim gjatë kësaj rruge. Në këtë gjendje, namazi i tij do të jetë i tillë për të cilin thuhet inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sigurisht namazi ndalon nga paturpësia dhe ligësia. Kurani famlar, surja 29, ajeti 46. Kjo ndodh sepse jo në dorën e robit, por në zemrën e tij vendoset një llamb e ndriçuar. Kjo grad arrihet vetëm përmes përullësisë së përsosur, asgjësimit të përsosur dhe bindjes së përsosur. Si mund të lind mendimi për të bërë mëkat një njeriu të tillë? Si mund të ketë ai ndjenja mohimi? Si mund të ngrihet shikimi ndaj paturpsisë? Nuk e di se si mund t'ju shpjegoj ndryshe këtë temë. Duke shtruar që besimtari sëdërqar në cilën do situatë duhet i përulet vetëm pragu të Allahut dhe nuk duhet i varë shpresat me askën tjetër përpos Zotit, ai shtjellon. Ai thot, duhet të mbani mend edhe një gjë, që këtë namaz të vërtet mund të arrini përmes lutjes. Ti luteni dikujt tjetër përveç Zotit bie ndesh me sedrën e besimtarit. Lutja i përkushtohet vetëm Allahut, derisa njeriu duke u pastruar tërësisht nuk i kërkon vetëm Zotit të Madhërisëm dhe nuk i lutet vetëm atij, ma besoni, ai nuk gëzon të drejtën për të quajtur veten musliman të vërtet dhe besimtar të vërtet. Kjo është realiteti i Islamit, që forcat e njeriut, qofshin të jashtme, qofshin të brendshme, që të gjitha të jenë të derdhura te pragu i Zotit të Madhërisëm, pra të shkrihen para tij, të dorëzohen para tij, të drejtohen vetëm atij.
Ai thot, derisa njeriu nuk i nënshtron çdo veprim apo lëvizje fuqisë madhështore të këtij Zoti, ashtu sikur një motor i madh vë në lëvizje të gjitha mjetet dhe aparatet e tjera, ai nuk mund të pohojë ekzistencën e Allahut, e as të quajë veten besimtarin e vërtet. Kur reciton ajetin Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Do me thënë, unë e kthej fytyrën time nga ai që i ka krijuar qiejt dhe tokën, duke qenë besimtar i vërtet dhe nuk jam nga idhujtarët. Kurani famlart, Surja Al-An'am, numri 6, ajeti 80. Derisa robi dëshmon se gjithë momentin e ka kthyer nga Zoti dhe veten e quan besimtarin e vërtet, atëherë veprat duhet të vërtetojnë këtë dëshmi dhe këtë pohim. Ndërsa robi që u nënshtrohet qenieve të tjera përpos Zotit dhe u lutet atyre përpos Zotit, ai është fatkeq dhe i humbur, sepse së shpejti do të vi çasti kur nuk do të ketë kohë as për të gjunjëzuar para Zotit, qoftë si një person që bën në mënyrë përsiptazi. Një ndër shkaqet e përtatësisë dhe lënies së namazit është që kur njeriu u nënshtrohet figurave të tjera përpos Zotit dhe fuqia e zemrës dhe shpirtit duke u ngjarë një pemë, pra Mesih ibn Islam thot, një ndër shkaqet e përtatësisë dhe lënies së namazit është që kur njeriu u nënshtrohet figurave të tjera përveç Zotit dhe fuqia e zemrës dhe shpirtit vinë duke u dobësuar, duke u ngjarë një pemë, ka nevojë të rilindet. Kjo është një çështje e rëndësishme. Kur njeriu e lën namazin apo shfaq dobësitë e tjera, apo anohet nga dikush më shumë se Zoti, atëherë ai vazhdon të largohet dhe i ngjan asaj pemi, të gjitha degat e së cilës kanë një drejtim të caktuar. Zoti i ngjall një ngurtësi dhe ashpërsi brenda shpirtit, saqë e shndrojnë në një gurtë të fortë. Kjo gjendje aty u ngjan degëve, të cilat pasi që janë rritur në një drejtim të caktuar nuk mund të kthehen në një drejtim tjetër. Kjo është alarmante dhe rrëqese që njeriu t'i drejtohet dikujt tjetër në vend të Allahut. Prandaj i kërkohet përpikëri e rregullt në namaze. një përpikëri e rregullt në namaze. Fillimisht ajo rënjoset si një zakon. E më pas vjen çasti kur ajo duke mishëruar me besimin e kthimit të Zotit arrin në shkallën e ndarjes së plot. Pra, të shkëputet plotësisht nga dunjaja dhe ti dorëzohet dhe ti bashkohet vetëm Zotit. Thot Mesih ibn Islam, fillimisht ajo rënjoset si një zakon. Pra, kjo përpikëri dhe kjo rregullsi në namaz fillimisht rënjoset si një zakon dhe më pas vjen çasti kur ajo duke u mishruar me besimin e kthimit tek Zoti, arrin në shkallën e ndarjes së plotë dhe gëzon një dritë dhe një kënaqësi. Ai ndahet nga çdo gjë përpos Zotit dhe i bashkohet qenies së tij. Unë dua të nënvizoj këtë rishtazi dhe mjerisht nuk i gjet dot fjalët që t'ju përshkruaj rreziqet e bashkimit me qenie të tjera përpos Zotit. Njeriu kur ledaton të tjerët me lajka, atëherë kjo ja nxit sedrën Zotit, sepse shikojnë se namazi i tij u drejtohet të tjerëve. Atëherë Zoti ja flak namazin tuti dhe largohet prej tij, pra ndahet prej tij. Pra Zoti nuk pranon që njeriu të ledatojë dhe të lavdrojë të tjerët në vend të Zotit. Unë mund t'ju parafrazoj në vija të trasha me një shembull, edhe pse ai nuk është shembulli i duhur, por e qartëson çështjen në fjalë. Ashtu
si një burr sëdërmadh nuk mund të pranoj kur që të shoh bashortin e tij duke kryer marrëdhënie me një mashkull tjetër, dhe ai në këtë gjendje mendon se ajo femër e pandeshme është e denjë për t'u vrarë, madje nganjëherë edhe ndodhin ngjarje të tilla, po kështu. Edhe Allahu i Madhërisëm ka shumë sedër për atë fuqishmërinë e tij, për atributet e tij, për madhështinë e tij. Nënshtrimi dhe lutja i takojnë vetëm qenies së tij, vetëm Allahut. Prandaj ai nuk do që të drejtohet apo të adhurohet dikush tjetër përpos tij. Prandaj mbani mend mirë që përkulja para dikujt tjetër është shkëputja me Allahun, është ndarje përfundimtare me Allahun. Namazi është dëshmia me veprim dhe tohid. Namazi është dëshmia, është prova me veprim, me praktik dhe tohid, me njëshmërinë e Zotit. Prandaj thoni daq namaz, daq tohid, ai nuk sjell asnjë dobi dhe mbetet i pabekuar nëse i mungon frum azësimi dhe përullësie dhe një zemër të sinqertë. Disa njerëz ankohen se u vijnë lloj-lloj mendimesh gjatë namazit. Mesih ibn Salam duke treguar arsyen e mos përqendrimit në namaz i përgjigjet kësaj pyetjeje. Ai ka thënë: ata që nuk kanë bindje të plot në Zot, pra që dyshojnë në ekzistencën e Zotit, u vijnë lloj-lloj mendimesh gjatë namazit. A i kalon ndërmend ndonjë mendim të burgosurit që qëndron përpara gjykatësit. Pra, ai i burgosur i cili qëndron para gjykatësit dhe pret dënimin dhe vendimin përfundimtar për çështjen e tij, ai kalon ndërmend atij ndonjë mendim, sigurisht nuk i shkon mendja për asgjë tjetër përveç vendimit që ai pret. Dhe ai do të qëndrojë përpara tij, përpara gjykatësit, duke qenë plotësisht i vëmendshëm. Ai mendon vetëm për vendimin që do t'i jap gjykatësi dhe nuk mendon as për veten e tij. Po kështu, nëse njeriu i drejtohet Zotit me një zemër të pastër dhe i përulet me një shpirt të sinqert, atëherë nuk ka asnjë shetan që t'i hedhë dyshime. Pra, nuk mundet që ai njeri të ketë mendime të ndryshme gjatë namazit, të ketë shpërqendrime gjatë namazit, të ketë mungesë përqendrime gjatë namazit. Pse duhet të ruajmë namazin dhe pse Allahut i duhen namazet tona? Pyetjet e tilla ngrihen shpesh, sidomos këto ditë kur për shkak të trusnisë së madhe të propagandas ateiste, duke qartësuar se Allahu është i vetë mjaftueshëm, atij nuk i duhet adhurimi ynë, por jemi ne që lypet ai, pra që lypet adhurimi. Kjo është një e fshehur se vetë njeriu kërkon hajër për veten. Prandaj i drejtohet Zotit, sepse me të vërtet lidhja e njeriut me Zotin është garancia e çdo mirësie. Pra, drejtimi dhe i njeriut ndaj Zotit, kur njeriu i drejtohet Zotit dhe i nënshtrohet atij, atëherë kjo veprim i tij është në dobi të tij, sepse njeriu kërkon hajër, kërkon mirësi. Thot Mesih ibn Salam që edhe nëse e gjithë bota i kundërvjet atij dhe dëshira ta shkatrojë atë, ai nuk i sjell dot asnjë dëm, nëse njeriu është lidhur me Zotin. Edhe nëse e gjithë bota e kundërshton dhe i kundërvjet atij dhe dëshiron të shkatrojë atë, bota nuk i sjell dot asnjë dëm. Allahu Madhërisht mund të shkatrojë miliona njerëz për të shpëtuar jetën e një
Dhe duke përgjigjur pyetjes se si shokat e Profetit sallallahu alajhi wasallam nga zënjuen, ai shkruan, pra pse fituan dhe si fituan, si arritën fitore të mëdha. Ai shkruan, asnjë shpat nuk I fiton zemrat siç sinqeriteti dhe prullësia. Ata mbizotruan, pra shokët e Profetit sallallahu alajhi wasallam, sahabët, mbizotruan botë nëpërmjet këtyre vetive. Pra nëpërmjet sinqeritetit dhe prullësisë, ndërsa sot nuk kanë as dritë në ballë e as për shpirtshmëri dhe njohuri. Namazi që e ndriçon shpirtin e njeriu konsiderohet barr. Kjo është përshkrimi I përgjithshëm që Mesih sallallahu alajhi wasallam I ka bërë kohës së tij. Pra, në atë kohë ai thotë që namazi konsiderohet si një taks, si një barr që duhet hequr, që duhet shlyer. Ndërkohë ai I ndriçon shpirtin e njeriu. Ndonë se në xhamatin ton shumë kush falet me sinqeritet dhe me përshpirtshmëri, por fjalët e tij vlen edhe për kohën ton si një mësim, po ashtu edhe paralajmërim. Ai thot, Allahu nuk është mizor, por janë ata që kanë dredhi në shpirt. Veprat që bëhen si zakon apo tradit nuk sjellin asnjë dobi. Është mëshira e Allahut se shumë kush në xhamat që namazet e tyre falin me sinqeritet dhe mallëngjim, asnjëri të mos mendojë se unë po nënçmoj namazin. Pyetni këta xhamatlin që kanë 50 vjet duke u falur rreth namazit që përmendet në Kur'an dhe është shkalla më e lartë e besimtarit apo për kuptimin e surës Al-Fatiha. Pra, po t'ua kërkoni kuptimin dhe filozofinë e namazit, do të gjeni se shumica nuk dinë asgjë për të. Ndërkohë, njohuritë e kësaj bote nuk kanë asnjë krahasim me dijet hyjnore. Pra, kanë edhe njerëz që kanë 50 vjet duke u falur, por nuk dinë as kuptimin e sureve dhe ajeteve që recitojnë gjatë namazit, apo nuk dinë as filozofinë dhe kuptimin e namazit. Madje për të arritur njohuritë e kësaj bote ata heqin mundime të mëdha dhe bëjnë përpjekje mazore, ndërsa tregojnë një shpërfillje ndaj dijeve shpirtërore dhe I këndojnë sikur yshtje. Pra, suret lexojnë sikur po bëjnë yshtje apo si rukje. Dhe tregojnë një shpërfillje ndaj dijeve dhe detyrave hyjnore. Madje, thot Mesih sallallahu alajhi wasallam, madje unë them që të mos ndaloni dikë nga lutjet në gjuhën anëtare. Por, për sa I përket fjalës së Allahut, mos I shtoni asgjë asaj. Pas Kuranit dhe lutjeve autentike nga Kurani dhe Profetit sallallahu alajhi wasallam, mund t'i kërkoni Allahut çdo gjë që dëshironi në gjuhën tuaj anëtare. Pra, përveç pjesës kuranore, përveç fjalëve të Allahut, përveç lutjeve profetike, ju mund të bëni lutje edhe në gjuhën tuaj. Thot, Allahu kupton çdo gjuhë dhe dëgjon lutjet dhe përgjigjet. Nëse dëshironi të bëni namazin tuaj tërheqës dhe të këndshëm, atëherë duhet të luteni patjetër diçka në gjuhën tuaj. Por shpeshherë vihet re se namazi përfundohen shpejt dhe pastaj ngrihen duart për lutje të gjata. Kjo tregon sikur namazi është një taks e detyrueshme, ndërsa sadopak për mallim që ka shfaqet pas namazit, me ato lutje të stërgjatura. Ata nuk kuptojnë se vetë namazi është lutja që bëhet me shumë përullësi, mallëngjim, ngashërim dhe përmallim. Çështje shumë të mëdha kanë qelsin vetëm në lutje, dhe shkalla e parë e mirësisë së Zotit është lutja. Falja e namazit vetëm si zakon dhe tradit nuk është dobiprurse. Madje namazlinëve të tillë jo që nuk u pranohen namazet, por Kurani I bën lanet dhe I mallkon. Zoti I Madhërisht ka thënë wailul lil musallin, mirë për ata që falen, pa I ditur esencën dhe qëllimet e namazit. Sahabët e kishin arabishtën si gjuhë amtare dhe kuptimin dhe kuptonin mjaft mirë esencën e tij, por ne duhet të kuptojmë thelbin dhe urtësinë e namazit dhe të ngjallim kënaqësinë.
kundërshtarët tanë duke shfryer mëllëfin dhe vrerin kundër Mesihut e Premtuar selam akuzojnë duke thënë që duke në porositur për të bërë lutje në gjuhën tonë amtare, ai pas ka ndryshuar fenë dhe pas ka sjellë një ligj të ri. Mesihu Premtuar selam i është përgjigjur kësaj akuze, ai thotë, shiko, Zoti nuk përfiton në asgjë, por është njeriu që ka hajër në këtë punë, sepse i jepet mundësi për t'u nënshtruar Zotit. Atij i jepet shans për që të parashtrojë kërkesën e tij dhe që ti zgjidhen shumë nga halet e tij. Unë çuditem se si jetojnë ata njerëz që kalojnë ditën dhe natën pa i ditur se kanë një Zot. Njeriu i tillë, të dini, është i vdekur edhe sot dhe do të vdes edhe nesër. Do t'u jap një porosi shumë të rëndësishme dhe shpresoj që njerëzit ja vënë veshin. Shiko, jeta apo kalon me shpejtësi. Prandaj hiqni dorë nga ignoranca dhe përmbajuni për udhësisë. Lutuni Zotit të Madhërisëm në vetmi që t'i ruajë besimin dhe të kënaqet prej jush. Njëherë, duke përshkruar namazin e vërtet, ai tha: "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Nëse urvateni sinqerisht në rrugën e tij, do të arrini qëllimin. Bëni përpjekje sepse pendesa dhe të kërkuarit falje janë mjete për t'ju afruar Zotit. Allahu i Madhërisëm ka premtuar se ata që urvaten në rrugën tonë, ne u vëm në uzë të mbar. Allah nuk sullet me kopratësi me askënd. Nëse kutub, abdal dhe gaus, për ato janë shkalla shpirtërore, kanë dalë nga gjiri i muslimanëve. Nëse kanë dalë njerëz të shenjtë spiritual nga gjiri i muslimanëve, atëherë dera e mëshirës së tij është hapur edhe sot. Duhet të ushqini zemrën me qiltërsi. Adhuroni Zotin me përkushtim dhe mos i ndërprisni lutjet. Nëse ndiqni porositë e mia, do të lutem edhe unë për ju. Rruga jon është rruga e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve të tij të nderuar. Ndërsa dervishat e kësaj kohe kanë shpikur lloj bidatesh dhe unë ju urrej zakonet dhe yshtjet e tyre dhe rrugët e tyre. Shumë njerëz kërkojnë se cilën lutje duhet të bëjnë, cila është lutje dhe përpjekje veçantë që duhet të bëjnë ata. Çdo musliman ahmedian le të di se elementi më thelbësor është namazi, të cilit duhet t'i kushtoni vëmendje. Rruga e drejtë është Islami dhe Kurani duhet studiuar duke u thelluar në kuptimet e tij dhe duke zbatuar përmbajtjen e tij. Namazi duhet falur me vëmendje dhe lutjet duhet i drejtohen Zotit duke u përullur dhe anuar vetëm atij. Vetëm namazi mund t'i çojë në nivelin e mirajit dhe namazi që ju sjell deri në këtë shkallë është ai që shkrin shpirtin para Zotit. Përveç namazeve të detyrueshme, Mesihut Premtuar selam na ka porositur edhe për namazin e natës. Dhe antarët e organizatës Ansarullah duhet të përpiqen veçanërisht për të falur këtë namaz, pra namazin e natës. Mesihut Premtuar selam ka thënë: "Nëse frymat e kësaj jete harxhohen vetëm në çështjet e botës, në çështjet materiale, atëherë çfarë kursyem për ahiretin? Çfarë kemi ruajtur për ahiretin? Ngrihuni posaçërisht për namazin e tahajjudit dhe faleni atë me përmallim dhe ngashërim. Namazet që ndodhen në mes për shkak të punës, për ato namaze që kohën e tyre na vjen gjatë punës, gjatë angazhimit të punës, thot namazet që ndodhen në mes për shkak të punës bien në sprov, për ato falen herë përpara dhe herë mbrapa, apo bëhen kada. Furnizuesi është Allahu i Madhërisëm, prandaj namazet duhen falur në kohën e tyre. Namazi i drekës mund të bashkohet me namazin e qindis. Allahu dinte se njerëzit do të kenë vështirësi, prandaj ai lë këtë mundësi, ai na lejoi këtë mundësi. Por kjo lehtësi nuk mund të shfutzohet për të bashkuar 3 namaze. Derisa njeriu heq lloj mundime gjatë punës dhe u nënshtrohet masave disiplinore, është për të ardhur mirë nëse ai pranon të vuajë edhe për hir të Allahut. Është mirësia e madhe e Allahut se pas një mundim dhe përpjekje nga ana jon, ai përmes të dërguarit të tij sallallahu alajhi wasallam na tregoi udhën e fesë së tij të përsosur. Pra, jeni mirënjohës ndaj mirësive dhe favoreve të Allahut dhe falëndrimi bëhet duke u përmbajtur sinqerisht veprave të mira, të cilat radhiten me njëherë pas besimeve të pastra. Lutini Allahut duke dëshmuar gjendjen tuaj
që ai t'ju mundësoj t'i qëndroni besnik këtij besimi, të kësaj feje dhe të vijoni me vepra të mira. Në pjesën e adhurimit përfshihen agjërimi, namazi, zekati e të tjerë. Reflektoni se namazi ka zbritur në tokë, por nuk është prej tokës, nuk është prej saj. I dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë se qurratu aini fi salati. Domethënë freskia e syve të mi është në namaz. Dhe Mesihut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu duke shpjeguar se si plotësohet njëshmëria e Zotit ka thënë, besimi në njëshmërinë e Zotit arrin përsosmërinë kur shpresa e të gjitha nevojave dhe ilaçi të gjitha sëmundjeve bëhet Zoti. Kjo është kuptimi i shahadetit dhe nga la ilaha illallah sufint kanë shpjeguar se fjala ilah i referohet të adhuruarit të drejtë. Me të vërtetë, derisa njeriu nuk i përmbahet tohidit të pastër, nuk e hyn as dashuria dhe madhëria e Islamit në zemrën e tij. Unë ju kujtoj sërish se njeriu i tillë kurrë nuk mund të shijojë kënaqësinë e namazit, derisa njeriu nuk largohet prej dëshirave të këqija e të ulta, nuk i flakron ato me pështirosje dhe vetneveri, dhe distancohet tërësisht nga egoizmi dhe arroganca dhe vesh mantelin e asgjësisë dhe përullësisë, ai nuk mund të sëlsohet si robi i sinqert i Zotit. Mësuesi më i shkëlqyer dhe mjeti më i mirë në rrugën e nënshtrimit ndaj Zotit është namazi. Nëse dëshironi të krijoni lidhje të vërtetë me Zotin e Madhërisëm, atëherë përmbajini namazit në atë shkallë që jo vetëm trupi dhe gjuha juaj, por edhe të gjitha dëshirat dhe ndjenjat e shpirtit tuaj t'i përulen namazit. Allahu në mundësoft të qëndrojmë besnik këtij namazi, dhe ta ruajmë atë, dhe të ndjejmë kënaqësi për tij. I adhuruari ju i vetëm të jetë Allahu i Madhërisëm dhe largohemi prej gjithçka përpos tij. Ka mësuar që aty ku po zhvillohet istimaja e ansarve nuk mund të falen namazet e akshamit dhe yatsis. Dhe ata duhet të lirojnë hapësirën brenda një orari të saktuar. Nëse është e vërtetë, atëherë organizatorët duhet të sigurojnë vendin tjetër që të falen namazet, ndërsa në të ardhmen, kur kërkojnë vendin dhe hapësirën për të organizuar istiman, duhet të gjejnë vendin ku mund të falen namazet e 5 vakteve. Sidoqoftë, Allahu u bekoft istiman dhe e bëft të suksesshme dhe na mundësoft të bëhemi adhurues të tij të vërtetë. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر